Aty nëse keni qëndrim, po. Ato ligje shqipe cilat janë në kundërshtim me kushtetutën, s'mund kalojnë. Ne edhim, ato ligje që po mirë, pasi e kalojnë në kuvend, por pastaj mund të dërgohen në gjykatë kushtetuese, për shembull, dhe të rrëzohen duke u thirrën parimet kushtetutës. Kështu që ne nuk mund të pështesim ligje të cilat mund të jenë në kundërshtim me... Ata pe akuzojnë edhe gjyqësarë të gjykatës kushtetuese, me... Zoti Konjufca tha që madje janë të korruptuar. Për rase që ka ndonë të kaluar. Po, frika ime shqipër se disa nga këto ligje edhe po bëhen me qëllim për mi de, si me thonë, me i ul dignitetin, me cenu dignitetin e gjyqtarëve gjykatës kushtetuese, duke thënë pastaj se shiko, këta nuk përna, është gjykata që përna pengon neve në reformat që po duam t'i bëjmë në krim, në luftimin e krimit e të korrupsionit e kështu me radhë. Pra nga njëherë dëmët bëhen edhe kur një çështje diskutohet, sepse e përmendet edhe ju vet raportin e vendit tani që quhet, raporti progresit, dhe unë kam frikë se raporti këtij viti do të ketë kritika serioze për pjekje për cënim të demokracisë, fjalës lire, kështu me radhë, dhe ky ligj për mendimin tim po ashtu është një ndërhyrje e drejtë për drejtë në pavarësinë e administratës publike. Kur jemi te fjala e lirë, nëse veç bën me plotësu shqipën, ndoshta edhe si një pyetje shtesë, do të thotë ka qenë reagim shumë i ashpër edhe i mediave edhe reagim shoqëror, po edhe bashkisë ndërkombëtare lidhur me deklaratat e zotëriut parë, i cili mediat i quhen si ndërmarrje për bashkët kriminale, nuk kem pa ndonjë reagim të lidhës demokratike të Kosovës, të paktën nëse kam pa ndonjë reagim. Do të thotë si vlerëson një deklaratë të tillë, reagimin e ministrës pastaj dhe gjithë kjo amnisti që po bëhet një njeriu. Nuk jemi marrë me këtë çështje, të them të drejtën. Është interesant për ju kur sulmohen gazetarët ose kur reagojnë në këtë mënyrë? Jo, absolutisht jo, sepse për ne, siç e përmendi Shqipja, për ne që kemi studiu shkencat politike dhe i njohim shumë mirë degët e pushtetit, ne konsiderojmë median si degë të katërt të pushtetit, prandaj absolutisht nuk do të thotë pa një media, pa opozitë dhe pa një media e cila është aktive në rolin e përbashkët që kemi me opozitën në mbikëqyrjen e punës së qeverisë, nuk mund të, niveli demokracisë në vend nuk mund të jetë i njëjti si është demokracisë reagimi prindërve të drejtë. Kështu që për ne absolutisht është me rëndësi që mediat të jenë të lira, demokratike, të luajnë rolin e tyre që e kanë, të jenë më shumë media... Në pas reagimit të deputetve evropian, por jo të deputetve të LDK-s në brenda Parlamentit Kosovës, pra është bashkë dikush në nga bashkë evropian reagime... në reagu për një qështet mërënshme tonën. Po jo që është dashtë, ata për cilën zhvillimin, Kosovë dhe reagojnë, nuk të zonë që se ka reagu... Ju nuk i për cilën zhvillimin në Kosovë? Jo, absolutisht po, për në që se ka reagu, Viola von Kramon ka reagu në cilësin e saj, në kapacitetin që ka, jo në emër të bashkimit Europian dhe këtë të drejtë e kanë të gjithë, dhe në partin, dhe në partin të unë, Lidhje Demokratike Kosovës, që reagojnë, por që ne nuk pajtuemi absolutisht, që mediat mund të etiketohen me një term të tillë, sepse edhe njëherë po them, pa prezencën e medjave dhe pa rolin e rëndësishëm që e kanë ato në shoqëri, niveli demokracisë në vend nuk do të jetë i njëjtë. Por kishim një situatë kur një polic u pezullua për shkak të qëndrimit të tij në Facebook, sepse kishte bërë një kritikë ndaj qeverisë, dhe një zyrtar tjetër, sepse përveç se ky është zotëriu parë ose bashkëshorti i presidentes, që për mua po ashtu ishte absurde që ai të reagonte si bashkëshort i presidentes i familjar. Presidentja është presidente dhe nuk ka nevojë burri me mbrojtë, sepse mund kjo më kthen buku shumë rapa dhe te koha e kanunit, kur burri del zot gruas. Ajo është zoja parë, bilen një nga thekset dhe diçka që une e pata komplementuar është në fjalimin e saj si presidente, kur e pat vu theksin e veçantë të vajzat dhe gratë dhe hapsiren që ajo do t'i kryonte. Apo i kritikoni ju që LDK-n që s'ka reagu, apo po i kritikoni këto institucionet të cilat si pas jush kanë bërë të dyat, Shqipe, sepse LDK-ja mendoj që edhe LDK-ja nuk është dashur të qëndrejë heshtur. Ka hisë në ndërtimin e institucionet demokratike, pra LDK-ja duhet me mbrojt trashëgimin vetë, nëse cenohet demokracia, më pres që LDK-ja me reagu e para, edhe nëse është bashkëshorti i presidentes. Jo, ne nuk e shohim si
tash, se po e shon një asociem, me qenë se votuam presidentën për pak, presidente, pak, pak, tash po. Kjo ka një farë kështu efekt domino në vendime tona cilat i marim, me të cilat varen prej ati vendimi. Kjo s'ka të boja zgjo me këtë. Por, e kemi mbështet, as si diplomat nuk i... Presidentën, e kemi mbështet krimin në një institucioni i cilin atë ko ka shmang zgjedi. Por në këtë rast, ai përveç e përmendimin tim rasisht është bashkëshorti presidentit, por jo rasisht është diplomat. Aty është... Atër me këtë duhet meret, si që thatë, në që se rastin politika përfundua si soi, rasti në Ministrinë e Punëve të Jashtme ka përfunduar ndryshe dhe sipas jush duhet të trajtohet në forma të njëjta. Atëherë të dyja institucionet duhet të ta trajtojnë këtë çështje dhe të ndërmarrin masa në çështje parashë rregulloria ligjit etj. Kaq. Jo, sipas ministrës Punëve të Jashtme kjo punë e qartë është, nuk ka shkelje të ligjit aty edhe s'ka bazë për procedurë disiplinore. Ato besoj të dëgjoj. Mendoj se e kam dëgjuar dhe mendoj unë sot po flas pra se bashkëshorti Delfina Krasniqi dhe Josi Artan Berami, mos më zënë për